Liderët e NATO-s u mblodhën sot në Hag për një samit historik që synon forcimin e aleancës mes kërcënimeve globale në rritje, ndërsa sekretari i përgjithshëm Mark Rutte propozoi që të gjitha shtetet anëtare të ndajnë 5% të prodhimit të brendshëm bruto për shpenzimet e mbrojtjes. Në fjalën e tij në fillim të samitit, Rutte e përshkroi mjedisin aktual të sigurisë si të rrezikshëm për 1 miliard qytetarët e aleancës, duke përmendur luftën e Rusisë në Ukrainë, konfliktet në lindjen e mesme, terrorizmi në rritje dhe sfida teknologjike. Rutte tha se ky veprim është i nevojshëm për të furnizuar me burime planet operacionale të NATO-s dhe për të rritur gatishmërinë e përgjithshme. Kjo e bën edhe NATO-n më të drejtë, shtoi ai. Sipas tij, për një kohë shumë të gjatë SBA-ja mbajti shumë barë dhe kjo ndryshon sot. Sot do të vendosim të shkojmë në 5%. Do të qëndrojmë të sigurt edhe të mbrojemi nga kundërshtarët tanë, por është gjithashtu e drejtë të rreshtohemi me Shtetet e Bashkuara. Me këtë 5%, evropianët edhe kanadezët do të rreshtojnë shpenzimet e tyre të mbrojtjes me ato të Shteteve të Bashkuara. Pra, nuk bëhet fjalë për t'i bërë taksapaguesit amerikanë të paguajnë më shumë. Bëhet fjalë për t'i bërë evropianët edhe kanadezët të paguajnë më shumë. Ndërkohë, gjatë një konference të përbashkët për media me presidentin amerikan Donald Trump, Rutte tha se pa Trumpin nuk do të kishte qenë e mundur të sillnin shpenzimet e aleatëve të NATO-s në 5%, po ashtu ai theksoi rëndësinë e rolit të Trumpit në parandalimin e përshkallëzimit të konfliktit mes Izraelit dhe Iranit. I just want to recognize your decisive action on Iran. Thank you. You are a man of strength, but you're also a man of peace. And the fact that you are now also successful in getting this ceasefire done between Israel and Iran, I really want to commend you for that. Thank you. And I think this is important for the whole world. Ndërkaq, presidenti Trump tha se sulmi në Fordo, ashtu si në Hiroshima, I dha fund luftës. That hit ended the war. I don't want to use an example of Hiroshima. I don't want to use an example of Nagasaki. But that was essentially the same thing. Objektivi I propozuar parashet që deri në vitin 2035 shpenzimet për mbrojtjen të arrijë në 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Aktualisht, ato janë 2%, në të ardhmen të paktën 3.5% e PPB-s duhet të shpenzohen për shpenzimet e zakonshme ushtarake. Përveç kësaj, në shumën prej 5% do të merren në konsideratë dhe investimet për luftën kundër terrorizmit ose për infrastrukturën që mund të përdoret edhe nga ushtria.